Kam ardhur të vizitoj kompaninë Hilti, është një kompani zviceriane, konsiderohet nga kompanitë me produktet më cilësore në treg. Sot do të takojmë Admirin, i cili është administratori i kompanisë. Admir, përpara se të pyes për Hiltin, do doja të dija pak më shumë për eksperiencën tënde, për karrierën tënde. Kur ke filluar në Hilti? Kam hyrë në Hilti në vitin 2011 dhe pak a shumë deri tani jam ndonjë diku te 15-16 vite. Ka filluar si menaxher shitjesh në pozicion të thjeshtë. Gjatë kësaj periudhe kam takuar shumë njerëz, kam marrë pjesë në shumë projekte, kam pasur shumë sfida. Sot je administrator i Hiltit Shqipëri? Jam administrator i Hiltit Shqipëri, por jo vetëm, dhe për pjesën e rajonit, përfshirë Bosnjë e Hercegovina, Malin e Zi dhe suportoj dhe Kosovën. Nga një menaxher shitjesh para 13-14 vitesh, tani ti menaxhon Hilti Shqipëri, Bosnjë e Hercegovina, Mali e Zi, Kosovë dhe Shqipëri. Si bën gjitha këto? Është shumë e thjeshtë, kur je një menaxher lokal, përgjithsisht fokusohesh te rezultatet e shpejta dhe te punët operacionale dhe te taskët operacionale që të vijnë. Çfarë këshille do i jepje një punonjësi në Shqipëri i cili punon në një kompani të tipologjisë Hiltit? Kush janë sekretet që për të rritur në karriera? Këshillën që do i jepsha unë është të shikojnë pikturën totale. Të mos kenë frikë nga përgjegjësitë, dhe pse ato përgjegjësi kalojnë pritshmëritë dhe detyrat e pozicionit aktual, për arsye sepse të gjitha dedikimi, gjithë kontributi që jepet do paguhet në vonë.